Fat Lumi Ashari. Fat Lumi, nëse po dëgjohemi, po e kalojmë një linjën tek ti, na jep edhe më shumë informacione se çfarë keni deri tani nga takimi i cili edhe është duke u zhvilluar. Po flaka ka më shumë se 1:45 që ka nisur takimi ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe përfaqësuesit të posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Takim ky që erdhi pak minuta pas takimit që përfaqësuesi i posaçëm Lajçak kishte me presidentin Vjosa Osmani paraprakisht pra këtu në të majtën time në zyrën e presidentes Osmani. Pas takimit presidenti Vjosa Osmani ka lëshuar një komunikat me rast ka thënë se takimit me përfaqësuesin Lajçak ka theksuar nevojën që të zbatohet marveshja bazë e Brukselit dhe shtojca e Ohrit. Pra, marveshja bazë e Brukselit e arritur me 27 shkurt dhe shtojca e Ohrit e arritur me 18 mars. Prezidenti Vjosa Osmani po ashtu ka thënë se Kosova është e përkushtuar në deeskalimin ose për deeskalimin e situatës në veri të vendit, duke shprehur vullnetin për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në të cilat do të marrin pjesë edhe komuniteti serb, i cili bojkotoi zgjedhjet e jashtëzakonshme të 23 prillit, zgjedhjet të cilat patën ardhur si shkak i dorëheqjeve të katër kryetarëve nga lista serbe. Pra në muajin nëntor pas si tensionimit të situatës fillimisht për çështjen e targave dhe të tjerave çështje që kishin rrjedhur pastaj dhe që kishte kulmuar me dorëheqjen kolektive të policëve, të prokurorëve, të gjyqtarëve dhe të tjera. Pra Kosova sipas presidentes Vjosa Osmani është e përkushtuar që të deeskaloj situatën përmes ofrimit të zgjedhjeve të reja, ndërka që ka theksuar edhe rëndësinë e zbatimit të ligjit në këtë pjesë të vendit. Vizita e Miroslav Lajçak, pra përfaqësuesi posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, është në përpjekje, në kuadër të përpjekjeve për të shtensionuar situatën në veri të vendit, situatë e tensionuar që nga 26 maji kur kryetaret e zgjedhur me një numër relativisht të ulët të votave u vendosën në zyrat e tyre në katër komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Këtë e ka konfirmuar pa përpjekjet ose ardhin e përfaqësuesit Lajçak për bërë një përpjekje përfundimtare për të zgjedhur situatën e ka konfirmuar edhe zëdhënësi për politikë të jashtme dhe siguri i Bashkimit Evropian Petër Stano, i cili më herët gjatë ditës tha se Lajçak ka udhëtuar drejt Prishtinës në përpjekjet për të gjetur përfundimisht një zgjidhje, pra më në fund të gjej një zgjidhje për situatën e krijuar tash e 6 javë gati në veri të Kosovës, situatë e cila ka shqetësuar vendet e Ballkanit Perëndimor, por edhe ato të Bashkimit Evropian. Me rast Bashkimi Evropian ka marrë një arg masash ndëshkuese ndaj Kosovës, duke ndalur një numër të konsiderueshëm fondesh dhe ndalur vizitat e nivelit të lartë, pra bilaterale ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Takimi, pra, po e përsëris edhe njëherë, ka nisur në orën 16 dhe ka rreth 1:50 që po vazhdon ende, pra duket i jetë një takim goxha i gjatë ndërmjet kryeministrit Albin Kurti, i cili ka propozuar, ka dhënë propozimin e tij për dalje nga situata, propozim i cili nuk përkon në tërësi me propozimin e Bashkimit Evropian për të deeskaluar situatën në veri. Bashkimi Evropian kërkon që fillimisht të ketë largim të njësive speciale dhe të kryetarëve nga ndërtesat komunale në veri, pastaj të ketë edhe shpallje të zgjedhjeve në veri të Kosovës, ndërsa kryeministri Kurti insiston që të ketë një tërheqje më graduale, duke thënë se bandat kriminale duhet të tërheqen në proporcione se gradualisht dhe pastaj të tërheqen edhe njësitë speciale të Kosovës nga ndërtesat komunale në veri të Kosovës. Do të mbetet të shihet nëse ka ndonjë ndryshim qëndrimesh apo lëvizje në qëndrimet e ndonjë rëspal pas takimit, pasi presim si zakonisht të ketë një deklarim të përfaqësuesit të posaçëm Miroslav Lajçak.